Një 41 vjeçar u ekzekutua me armë zjarri mes ditën e sentes, pranë banesës së tij në lagjen 16 prillin në Fier. Autori identifikuar si 35 vjeçari Agim Gashi, i cili me sa duket ishte vënë në ndjekje, priti që 41 vjeçari Elton Javori të dilte nga banesa e tij dhe pasi e lëvizi për rreth 150 metra me automjetin e tij tip Porsche që lloj me armë zjarri, dy plumbat që kapën në bark i sollën vdekjen e menjershme 41 vjeçarit. Dyshohet se lëvizjet e Javorit vëzhgoheshin prej disa javësh pasi ishte kthyer nga Gjermania ku jetonte dhe punonte prej 20 vitesh. Autori Agim Gashi qëndronte me një mjet tip Benz pranë banesës së 41 vjeçarit dhe qelloi atë me armë zjarri teksa drejtonte mjetin. Elton Javori banonte në Gjermani dhe kishte rreth 2 javë që ishte kthyer në Fier ku jetonin prindrit. Dyshohet se gjatë kësaj kohe ka patur konflikte, motivet e të cilave nuk dihen ende. Një njeri i qetë as pak problematik, cilësohet Javori nga banorët e zonës. U sa dola në shtëpi. Në fundan kafe të shkërdi, pia kafe, dule me vratë, qa për e vratë, dhe. Këtë djallë ka qenë më gullu shumë. Djallë i mirë, djallë i edukur, djallë i sedhë shumë. Familjet më gullu shumë. Për nga e erë dhe kjo, zote di. Dyshoj se pas krimi 35 vjeçari Gashi u largua me makinë në drejtim të Florës, ndaj policia ngriti posobloqe me qëllim kapjen e ti. Po ashtu po këqyren edhe e pamjet e kamerave sigurisë në zonën ku ndodhi krimi për të hedhur dritë rreth ngjarjes.